Kritiku letrar Agim Baçi merr në analizë dy romane të Kadares, përkatësisht Prilli I Thyer dhe Kush e solli Dorentinën në veprën e tij më të fundit. Arsyet pse zgjodhi Kadaren janë këto. Mendoj që për Kadaren ka në pamjet parë duket sikur është folur shumë, por kam përshtypjen se më shumë është folur për Kadaren si person sesa për librat e tij. Së dyti mendoj që nuk kemi thënë shumë gjëra për letësin shqipe nëse s'kemi folur realisht për veprat e Kadares. Për shkak të asaj do leximit madh që ka në gjerësi. Ajo çka I lidh këto dy romane në këtë studim është padyshim binomi jetë-vdekje. E gjithë loja e këtij libri luan me vdekjen e parakoshme, vdekjen që I paraprin vdekjes fizike. Domethënë sa unë në të dy rast pyes në mënyrë drejtpërdrejt, cila është jeta që vlen të jetohet dhe përgjigjja kthej përmes personazheve të këtyre librave. Baçi mendon se arsyeja më e rëndësishme në leximin e një libri duhet të jetë lidhja me njerëzoren. Se vetëm ja pasqyr kur duhet parë letësia është njeriu. Dhe vetëm raporti me njeriu dhe njerëzoren mund ta qartësojë letësinë ose mund ta bëjë të aplikueshme për, domethënë, të gjejë arsyet pse duhet ta çosh përpara publikut të lloj vepre. Të bëjmë përpara që mban autorsinë Shirley Sandberg. Është një libër për gratë që duan të arrijnë objektivat të tyre në profesione të ndryshme. Libri në vetvete është ka ngacmuar thelbin e asaj që ne akoma nuk e kemi. Thelbin e enigmës do të thosha unë. Sepse gjithmonë çështja e grave, çështja e barazisë, më shumë se sa çështja e grave, është një jemi gjithmonë përpara dilemave dhe enigmave. Ne të gjithë përballemi, gjithë shoqëria njerëzore përballet me këtë lloj dileme. Ky libër nuk është thjesht për gratë. Thash gra, sepse ne të gjitha bashkëpunimi këtyre, po të shikoni këtu janë femra ato të cilat kanë emrin këtu. Por në fakt I drejtohet më shumë burrave ose më shumë të gjithë shoqërisë. Autori Sandberg nuk vjen nga lëvizje feministe. Madje në fillim ka paragjykuar veprimtari të tilla. Kjo vepër shuhet për frymën e sinqeritetit në të shkruar. Shumë interesante është fakti që ajo vetë nëpërmjet shkrimit të librit ajo është ndërgjegjësuar dhe vetë për rolin që duhet të krye. Domethënë nëpërmjet një libri që I bën të tjerët të zbulojnë rrugë të reja dhe I bën të tjerët të mendojnë, ajo zbulon veten e saj. Të bëjmë përpara femrat, puna dhe dëshira për të udhëhequr është një nga librat ende më të shitur të vitit, dhe pse është botuar në maj të vitit 2013 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë është përkthyer në 30 vende të botës, si edhe në Shqipëri.